Anëtarësimi i vendeve kandidate në Bashkimin Europian nuk do të ndodhë pa plotësimin e kushteve. Qëndrimin e sqaroi Komisioni Europian pas deklaratave optimiste për përshpejtimin e procesit të zgjerimit me afatin 2030 të përcaktuar nga Këshilli për pranimin e shteteve të reja anëtare. Në Bruxelles janë të gatshëm për të përqafuar idetë dhe propozimet e reja për fuqizimin e BE-s, ndërsa për këtë kërkohet një punë dyfishtë, si nga vetë bloku, ashtu edhe nga vendet kandidate. Qëndrimi ynë është se zgjerimi është një proces i bazuar në merit dhe se vendet kandidate do t'i bashkohen Unionit Europian kur të jenë gati për t'u anëtarësuar. Ne, si Komision Europian, fokusohemi në detyrën e rëndësishme të mbështetjes së shteteve kandidate për t'u përgatitur dhe për të ecur përpara duke bërë progres në negociata apo për t'i hapur ato, si dhe për përmbushjen e kushteve. Si që kemi thënë tashmë, zgjerimi është një proces i bazuar në merit, kemi kritere dhe kushtet qarta, që si që dini janë të përcaktuara në traktatin e Bashkimit Europian, për dhe të pranuara në takimet e nivelit lartë nga liderët e BE-s. Sigurisht principi është që vendet mund t'i bashkojnë BE-s kur të kemë përmbushur kushtet. Javën e kaluar, komisioneri për zgjerimin, Oliver Varhej, njoftoi se gjatë tetorit do të prezentohen propozime të reja dhe të guximshme lidhur me përshpejtimin e procesit të zgjerimit me një fokus të veçantë Ballkanin Perëndimor, ndërsa shefi i diplomacisë së jashtme Jose Borrell bëri me dije se po organizohet një takim mes përfaqësuesve të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor në fund të shtatorit për të shqyrtuar situatën në rajon dhe procesin e zgjerimit.